me autorin e ngjarjes. Dhe nga sa lexoj nga informacioni i policisë dhe nga sa kuptohet nga dinamika e ngjarjes, duket se kohë më parë ta kam patur konflikte mes, ka patur konflikte autori me shokun e viktimës. Disa muaj më parë, përkasisht 3 muaj më parë, thot policia në informacionet e saj, ka qenë një thik që qarkullonte mes shokut të viktimës dhe autorit, dhe në ditën e ngjarjes, policia ka shpjeguar që viktima ka mbetur pikërisht personi që nuk kishte lidhje me konfliktin. Personi që nuk kishte asnjë lidhje me konfliktin, po vetëm kishte një shoqëri me shokun e tij, i cili kishte konflikt me autorin, se s'dua të hyj në kronologjinë e ngjarjes, po dua të shpjegoj që viktima është i vetmi, Viktima ka dashur të ndaj sherrin mes personave, ka dashur të ndaj sherrin mes personave dhe nuk ka qenë, po themi, burimi i konfliktit dhe i grindjes. Nga sa kuptohet nga informacionet e policisë, autori dhe shoku i viktimës kanë patur një konflikt 3 muaj më parë, 10 ditë më parë kanë shkëmbyer thikën me njëri tjetrin duke ia dhënë thikë. Konflikt për arsye, për motive dopta ose për të kuptuar më qartë për motive banale, nuk e di pasaj rrjetet sociale apo sharje. Kam patur një konflikt një ditë më parë, para ditës sotme, pra dje, shoku i viktimës gjithnjë me autorin në një lokal në qytet. Më pas ka gravuar sot konflikti i cili për motive të dopta, për motive banale ka përfunduar në një vrasje të një personi që s'ka pasur as lidhje me konflikt. Duhet theksuar se policia nga verifikimet e para që ka bërë, po bën një analizë të ngjarjes, analizë kronologjike informatike, po themi, dhe në momentin që policia ka kryer arrestimet, është kuptuar që vetëm viktima është nxënësi i shkollës mesme. Autori dhe shoku i autorit e kanë braktisur shkollën kohë më parë. Mos gaboj, një vit ose dy vjet më parë autori ka braktisur shkollën, nuk është nxënës i shkollës dhe shoku i viktimës nuk është edhe ai nxënës shkollës. Çfarë në të gjitha këto çojnë në një problem shumë të madh social, nuk çojnë vetëm në një problem të rendit dhe në një problem të sigurisë publike që është e lidhur drejt për drejt me policinë e shtetit. Në rastin konkret që flasim, ka shumë institucione që do duhet të përgjigjen për ngjarjen që ndodhin. Kemi institucionin e edukimit që është drejt për drejt shkolla, kemi familjen, kemi dhe shoqërinë e cila ka kuptuar që në 3 muaj kemi një agravim të situatës mes adoleshentëve dhe nuk ka asnjë ndërhyrje, nuk ka asnjë po themi përpjekje që të zgjidhet qoftë institucionalisht një konflikt i cili përfundon në situata të tilla dramatike. Prandaj ngjarja, sa kuptoj unë, është pavarësisht se si do kualifikohet nga prokuroria e Fierit. Ngjarja për momentin, duke patur konsiderat të dhënat që unë përmenda dhe policia i ka në dorë, duket se thika ka qenë me vete për të kryer një veprim kriminal. Dhe duke patur thikën me vete, autori apo shoku i viktimës për të kryer një veprim kriminal, kemi të bëjmë me vërtet motiv të dobët, por me paramendim. Patjetër. Kjo është situata e cila duhet vërë në alarm të shoqërinë shqiptare, duhet vërë në alarm policinë për të kryer kontrole qoftë edhe më të mira dhe më efikase përsa i përket ambienteve të edukimit, shkollave dhe çdo ambienti tjetër i cili do duhet që të pastrohet. Jo përfundimisht, sepse problemin e vrasjeve me thika ose me armë të ftohta e kanë dhe shumë shtete në vende të tjera. E rëndësishme është që reagimi i shpejtë i policisë të sillte parandalimin e ngjarjeve të tjera, por mbi të gjitha, sensibilizimi i opinionit shoqëror, sensibilizimi i çdo pjesë, çdo segmenti të shoqërisë për të kuptuar që problemi i adoleshentit mund të agravojë dhe mund të çojë në situata të tilla dramatike, duhet të bëjë që askush mos jetë po themi indiferent përballë një konflikti qoftë sa do vogël. Jo para se të ndodhi. Një 19 vjeçar, një djalë i mirë me mësime, më korrigjo Gjinaj, po të paktën këto ishin raportimet media sot, të humbi jetën krejt pa pritur aq më tepër. Edhe për asnjë motiv. Siç e shpjegoni juve, motivi është jo, viktima nuk ka asnjë lidhje me gjithë sherrin. Ka qenë thjesht aty për të ndihmuar. Me sherrin mes atyre dyve ka qenë, por gjithsesi kjo mbetet për të qaruar se sa lexova nga komunikata dhe sa kuptova nga informacionet që shpërndan policia. Serjana mos gaboj, Olsi Serjana ka qenë person që ka ndërhyr paktën nga të dhënat që ka edhe komunikata zyrtare policisë, por edhe informacionet kontakte që kemi patur, ka qenë personi që ka ndërhyr. Dhe çfarë doja dila tek motivi. Ndoshta jemi mësuar rëndom ta konsiderojmë ngjarje pa motiv për shkak se ose me motive banale për shkak se fjala vjen janë ka ndodhur për hapjen e një fotoje intime në rrjetet sociale. Sa ato ligje një motivi dobët, pa, është motiv. Nuk është pa motiv. Edhe kjo ngjarje ka një motiv dhe një është motiv shumë i rëndësishëm. Që para praktikisht
mendohet dhe dyshohet që të jetë për shkak të një njohje të përbashkët.